Mimbroma, Fredi Beleri është dënuar sot me 2 vjet burg për shit bere vota. Shënjeta Gjukac, Irena Gjoka, që burgosi dhe Berishën dhe Maltezin, po sot dha vendimin e pashqetësuar nga lajmet e pavërteta të mediave greke se ajo ishte e dënuar të mos shkelte në Greqi. Por duke prezumuar kështu nga këto media greke dhe një konflikt interesi, dhe indirekt pranuar dhe nga ato vetë, se shteti grek ka një interes në një proces gjyqësor që i takon fakt një shteti tjetër. Lajmet e pavërteta në mediat greke për Irena Gjokën pasuan vizitën në janin të dy folkloristëve kryesor, Noka dhe Boçi, një tjetër sinjal se Greqia është aleati më i mirë i çdo krahu politik në Shqipëri që i hap kraun Athinës. Lajmi i keq është se në dy dekadat e fundit ky krah ka qenë gjithmonë Sali Berisha. Por festat imagjinare të Berishës nuk i ka prishur sot vetëm Irena Gjoka. Festa e ribashkimit sot pasdite, sërish imagjinar poshtë balkonit ti, u prish nga Jorida Tabaku. Ajo refuzoi përmes mospranisë së saj riintegrimin në Biron Politike të Poltorës. Por nuk ishte e vetmja. Endira Bushatin, këshill kombëtar, tha se këto emrime i bënin antarët të dukeshin si dele, ndërsa publikisht Jozefina Topalli la të kuptohet se Berisha po sillej si Basha, një fakt që ne e dinim. Por apo pranon më në fund e Poltorja fundin e saj, si rithemelim? Për këto do flasim sonte. Sigla. Mi se vini në program, i cili si çdo të martë dominohet nga 3 dinosaurët, jo nga pesha, se sa nga mosha profesionale. Artur Zhej, mi mbroma Zhej. Mi mbroma, po termin dinosaur mund ta mbash për vete dhe për Mincozën. Në fakt, ma sugjeroj Skënder Minxhozi, mi mbroma Skënder. Se kam problem fare ta mbaj. Se ke problem fare ta mbaj. Do të kështu titullohet podcasti ti jashtë. Sepse në këtë rast Zhej është, le ta quajmë për të përkthelur prak veten, sinonim të eksperiencës. Po pra, unë këtë e kishë. Leti bëjmë pak qefin vetë. Leta që e Marta në titull është dinosaur. Leti bëjmë pak qefin vetë. Se emri dinosaur në fundit. Jo? Nuk e pranon? Të dojnë që këmë të tepër optimizëm, se që kejnë e sa dojnë kuptojnë. Kisha për moshë profesionale, moshë biologike, për momentin jemi okej. Por moshë... Rënë rezonancë me këto halët të gjyqeve, me këto gjyra, se kishe shumë temë të rëndë edhe... Por ne jemi të letë, se ne s'kemi probleme në vista. Kemi procese. Nuk i kemi. Procese në fakt pati sot Fredi Beleri, i cili u dënua 2 vjet burg, për balë të njëtës gjukatëse që po ashtu, po sot la në burg, apo vendimin e saj mbetën pa prekura për Berishën dhe për Maltezin. Po ndjekim, qëfar në gjahë në procesin ndaj Beleri, ku gjukatëse a gjoka përveç tjerave, temi publikojt e një listë të gjatë, temi provash, ndër të tjera dhe 2 telefonat e Beleri dhe bashkëpunëtorit tjetër ti, të cilat u konfiskuan dhe u quajtën pronë shtetërore. Ndjekim kronikën. Dhjetë muaj nga arrestimi i Alfred Belerit, gjykata e posaçme ka dënuar me 2 vite burg, me akuzën e korrupsionit në zgjedhje. Bashkëpunëtorit ti, Pandeliko Kaveshi, u dënua me 1 vit e 6 muaj burg, por gjykata pezulloi dënimin me burg dhe e vuri në shërbim prove për 3 vitet e ardhshme. Seansa u ndoq nga përfaqësues të ambasadës greke, por edhe media së shtetit fshin apo mbështetës së tij nga Himara. Por ajo që bëri përshtypje ishte se në vendimin e zbardhur të gjykatës së posaçme u publikuan detaje të hollësishme mbi provat e konfiskuara, celularët e Belerit dhe Kokaveshit, si dhe 8 kartë monedhat me prerje 50.000 lekësha që u dhan Arsen Ramës, personit që bashkëpunoi me prokurorinë për të zbardhur shitblerjen e votave. Ndërsa mjetet e tjera u janë kthyer personave që dëshmuan apo ishin në hetim, celularët e dy të dënuarve, Belerit dhe Kokaveshit, shpallën të konfiskuara dhe kalojnë në pronësi të shtetit. Sipas prokurorisë në këto celular, janë bisedat që provojnë sipas akuzës, bisedat mes dy të dënuarve, ku ata kanë diskutuar për shitblerje votash. Beleri lëshoi akuzën ndaj prokurorisë dhe policisë për sajim të provave kundër tij, por edhe për trupën gjykuese, që sipas tij ka të reguar një anshmëri në gjykim. Gjatë periudhës së qëndrimit në paraburgim, Beleri përmes avokatëve të tij mbrojtës ka kërkuar 12 herë ndryshim të masës sigurisë, por edhe leje për të betuar përballë Këshillit Bashkiak të Himarës, por ato janë rrëzuar. Beleri u arrestua vetëm 2 ditë para zgjedhjeve të 14 maj, me dyshimin se u dha para qytetarëve të ndryshëm në Himarë në këmbim të votave për koalicionin Bashkëfitojnë.
Ndërkohë ka reaguar Ministria e Jashtme greke rreth një orë më parë, e cila thotë që një grek etnik u dënua 2 vjet në burg për blerje votash. Ministria thotë se prezumimi pafajësisë Belerit u dëmtua për shkak të deklaratave të jashtme, pra jashtë procesit dhe aksioneve të cilat mbrojtën para, ose parathan dënimin e tij, ndërkohë që temi dënimi final të Ministria e Jashtme greke është padyshim në disproporcion në lidhje me temi masat që janë dhënë të tjerëve për akuzat ngjashme, një gjë që në fakt u përsërit nga vetë Beleri dhe avokati i tij edhe para dhe pas vendimit. Vendimi Belerit Zhej, po mos ishte Beleri, është një vendim normal. Për shkak se ne e dim se për shkak të kodit penal janë rënduar temi penalitetet për ata që akuzohen apo gjenden fajtor për shitbere votash. Fakti që ishte Beleri dhe fakti që aju përfolja i shumë, dhe temi për fat keq edhe politikisht, në sensi negativ të fjales nga majoranca, por dhe nga ata që e mbrojtën më pas, duket sikur e bëri këtë çështje më të madhe se sa është? Po, në ratë parë një duhet thoj që dënime si ky i sotshmi për Belerin do të kishte më shumë në Shqipëri, në mënyrë që demoralizohet vjedhja e votës. Thënë kjo, Beleri nuk është një viktim, por është faktorizuar nga ndërhyrja e përsëritur dhe në kufit e flagrancës së Republikës Helene, e cila ka për zemër kauzën e Belerit, e cila në fakt e përdori Micotakis, si më mirë të themi, për arsye të tij ngushtësisht elektorale. Sepse, pala tjetër sulmon Ramën për këtë që e bullizoi, ofendoi, dhe kjo është e vërtet, ndosha të aproj pak fjallurit, pak si shumë fjallurin dhe ati. Ishë më te për koincidenca, a ishë, por, pasi dy ditë pare se ajtë të kabin flagrancë, u sulmua nga Rama. Fakt është që të dy politikisht u sulmua, por... Të dy kryeministrat në pushtet, njëri në Tiranë dhe tjetri në Athinë, edhe mbi kurrizjen e Belerit, fituan zgjedhjet. Pra, përdorimi... E përdorën dyja të dy, thotë. Unë mendoj që, duke dhënë, për shumë përjap 50% të drejtë atyre cilët bëjnë oponencë që thotë që u viktimizua Beleri. Por, nga ana tjetër, Beleri u përdorë po aq fort nga Micotakis si një kauz e vjetër, por që pil ka vota akoma dhe sot në Greqi, për të bëri fushatën e dyfish që e kishte politike dhe lokale. Ta shikojmë, ose të shikojmë se o dalin zjedhjet, po, në Greqi. Po, fitoj vjetë. Vjetë po. Me kartën e Belerit. Kishte gëgja donalicët e asaj kohë, në atë periudhë, ta një kishte gëgja surplus. Pra bëri kaos, duke bëri kaos e faktorizoi, e shfrytëzoi, e shtrydhi dhe politikisë si limon, dhe pastaj i predisinoi fallin e tij si viktim. Pra sa më shumë Beleri vuan burgun, vuan të gjëra, do më thënë, sepse në fund dhe sistemi drejtësisë shqiptare bëhet më serioze, kur është kur optika dhe janë të gjithë të reflektorët kombëtar dhe ndërkombëtar mbi këtë kaos, mbi këtë çështje, normal që dhe përgjegjshmëria e sistemit gjyqësor dhe jetë shumë e lartë dhe shumë e tensionuar. Dhe mua kjo më bëri përshtypje, kjo që thotë Xhej, Skënder, pasi gjykata, temi gazetarë ekonomikës e din që gjykata këta e bën rregullisht, por mënyra se si gjykata sot i publikoi provat në kur ajo e zbardhi me shpejtësi rufe vendimin, dhe fakti që publikoi çdo provë cilën ajo e kishte pasur ishte si një farë mënyrë një mesazh direkt për të shikuar, për te kush është Beleri për Athinën apo për Tiranën, provat janë këtu. Dhe provat janë këtu të rreshtuara. Pra u duk si një shenjë ose të paktën më pëlqen mua ta shohë shenjë serioziteti i sistemit të ri drejtësisë. Natyrisht që Sokol që gjykata në kushtet të një konflikti të ndezur ndërshtetëror. Por edhe politik brendshëm sepse kanë qenë mbivendosur. Ju e keni parë, gjithë e kemi parë, se sa 10 emisione, debati, intervista, deklarata shtypi, mini protesta, ka shkaktuar kjo lloj sage që zvaritet që nga 14 maji e deri në muajin mars të vitit pasardhës. Pra, gjykata nuk kishte rrugë tjetër përveç se të tregohej serioze, së bashku me prokurorinë natyrisht që ka përgatitur dosjen, dhe ti ofronin opinionit publik të brendshëm dhe atij ndërkombëtar, gjithçka që ato kishin kundër këtij personi para se t'i jepnin dënimin. Përndryshe dënimi do të ishte fals dhe gjithçka i gjithë ai barut që ishte harxhuar
gjatë këtij thuajse një viti do të shumë fishohej sepse efekti do të ishte bumerang, do të ishte gjithmonë më i madh se edhe vet debati para prak. Ajo që unë do të thoja ishte do të në këtë rast do të ishte thjesht komenti mbi deklaratën e Ministrisë së Punëve të Jashtme greke. Mua më duk me gjithatë më e përmbajtur. Mungonte në këtë rast fiks, kjo është konstatimi drejt, mungonte paragrafi i kudo ndodhur gjatë kësaj këtij 10 mujorshi i kërcënimit me pengimin e integrimit të Shqipërisë për shkak të kësaj, por edhe përgjithsisht për shkak të shkeljes të gjithë të drejtave minoritarëve të tjerë. Po, ne kemi patur një deklaratë të 7 ministrave të jashtëm Greqia, patjetër, Greqia i kërkonin, bënin presion bes për ta shpejtuar procesin e Shqipërisë. Ku ishte firma e ministrave? Greqia me këtë deklaratë që teorikisht do të duhet ishte më e forta pasi ndodheshim në momentin e dënimit Belerit, tregoi që e kapsuar efektin që ju përmendni të reagimit evropian kundër tyre, sepse është e disata herë që fqinji junior tenton të blokoj fqinjet me probleme dy palqe, si që shtën me drejt dhe jo shumë palqe, që nuk është problem as i Danimarkës, as i Gjermanisë dhe as i dikujt tjetër, po është vetëm problem i Greqisë me një vënd të rajonit. Dhe ajo është përpjekur gjithmonë këto probleme balkanike, është problemi dy palqe, izoluar, ti transportoj... Nuk është përshomu një problem që lidhet me gjithë minoritetin grek. Ti transportoj në Bruxelles, ose ku të mundet, ose edhe në OKB, ose në gjithë shumë palqet e tjera. Tani, ky problemi Greqis në këtë sens, sokol, mua më duket për ta materializuar me një rast edhe nga kinematografia ndoshta, fix është ky precedenti më duket, ka që një film i realizim socialist ku 30 veta përpiqen që të fusin në një konkurs muzike një djalë të ri. Jovan Bregu apo Bredi? Bregu apo Bredi, po. Dhe në fund fare, i prishin punë. Dhe antarët e komisionit... Fara e vuan është Beleri që kur. Antarët, më falë, më falë, i sekundë, se kam barru, jo të ludhe. Jo, më falë, nuk po shfajstoj. Ka një dosë të tilë, kur një ndërhyrje e një shtetit tjetër ka krijuar një problem të paqen, por natyrisht, unë s'po them as pak, që duhet anashkaluar dosja e këti personi që akuzohet për një vepër të rëndë penale, si që është... Anton Ledhi. Ti e the me drejt, vjedhja e votës... Anton Ledhi. Po, vjedhja e votës, dhe akoma më tej do të shtoja unë, kandidimi qysh në kryet herës në këto zgjedhjet e fundit lokale, i një personi që nuk do të duhet ishte fare ngarë, sepse me ato precedent dhe me atë reputacion që a i kishte, a i nuk do të ishte fare në skedën e votës një marë. Dhe kjo është për... Mirë bëri. Tani, s'jam dakord për asaj sepse duhet ta dëgjoj të tërën prandaj. Po. Unë e dëgjova aq sa më duhej për të thënë që s'jam dakord. Ti mund të mos jesh dakord pse unë nuk jam dakord, por kjo do ne nuk kemi bërë marrëveshje që dalim dakord nga studio. Pak po e sigurt. Po. Do ishim këtu. Atëherë, unë mendoj një herë që duke jo, mua më pëlqen në fund fare të bëjmë dakord, po do jam më mjafton fakti që flas. Po. S'kemi arë as të kish, kemi arë në emision, zotri. Nuk bjetë dakord me priftin, me pastorin, apo me një. Tu nuk bjetë dakord se cilë me i dete veta. Luftoni më bronë, tu delë për plasje. Mund bjetë dalit dhe dakordësi, a nuk i djetë. Vajrë se qëfarë se virë ti në pëllë. Ja një rast kur fjallë për procedurë zgjatët më shumë se fjallë. Jo, për të një, të përre kam 5 minutë, dhe 5 minutajin, edhe u knaqja, por më lërë të amëroj. Dhe se jam këndur akoma. Ku ishte replika? E pare njerë, kjo nuk ishte qështje e Andon Ledhit, sepse i do mërti një konkurs pa drejt. Kjo është e bukur, por nuk është të vëndin e durë. Situata shumë dramatike. Shumë dramatike dhe ne këtu, për këtë dhe jemi një kom survive, dhe për këtë dhe jemi një kom që ham shpesh aty ku s'do të ham. Tani, kjo është një problem që kemi patur, kemi pësuar një trusnje reale të ndërhyrjes së punët brëndshme, disa herë nga titular shumë të lartë të establishmentit të Republikës Fqinje Elena. Gjë që është absurde në shekullin ku jetojmë dhe në standarde në pjekurin që ka rritur dhe shteti jonë dhe presupozohet dhe i antar i Bashkimit Evropian. Dy, iku e pare, da kemi pësuar këtë ditje në ndërhyrje në punët e brendshme. E dyta, kemi pësuar një situatë pa precedent që një parti e rëndësishme opozitare, shumë e madhe, madhe dohen një partit, të themi, historike e shqiptare, kandidon një person duke përdorë dy standarde dhe dy fisht në hakun e 20 viteve, 30 viteve. Pikrisht, në vitin 1994... Fiks 30 vjetë. 30 vjetë. Prill 94. Në vitin 1994, ma tha dje i ftuar që kisha në emision,
që ka qenë detori policisë në atë kohë, presidenti Berisha e ka pas indikuar, e ka pas indikacion si një personaj me rrezikshmëri terroriste. Ta them unë, mëse kam qenë unë në prill 94 në... E moron fjallën të. Kam qenë gjyrë kasër. A dhe se janë dakord në Andonjeve, pra. Në funeralin e ushtarakve tanë. Pra, ky personaj, ky ishtë terrorist, ka ne dohë si një qinq tani, ky ujku, ndoshta s'ka qenë orë terrorist, ka qenë një axhami, nuk ka rëndësi, mund të qenë një diletant. Por, është, indikacioni ka qenë tillë. Ky tani vjen dhe kalon të gjitha filtrat, edhe të majorancës, të KQZ-s, të antikrimit, të antiterror, gjitha që duhet meren që të mos kalojnë, mos ndodhin aksidente të tjera, kandidohet dhe bëhet kryetar. E treta, bëhet një ndryrje tjetër më e madhe, ose paralele që vinë autobuza të financuar, jepen leje qëndrimi, jepen pasaporta për të marrë vota preferenciare për një person i cili ka lidhje të certifikuara me qendrat e pushtetit aty. Pra çfarë po ndodh? Shqipëria, mendoj unë, e mbyllë arsyetimin, po tregon një nerv apo një strukturë rezistence të pa precedent. Herë të tjera do ishte thyer. Dhe ne do kishim futur bishën ne si vend, do kishim futur bishën të shal, do kishim ulur kokën dhe do kishim mund të kapim ditë. Po vetëm një gjë, nëse më lejoni dhe mua prapë për hir debatit. Un mendoj që un besoj që reagimi i kryetarit Partisë Socialiste Edi Rama në fushat, dy ditë para arrestimin flagrans të Fredi Belerit, ishte e rastishëm. Un besoj. Mendoj apo besoj, diku aty. Nuk, si e shikoj un. Nuk besoj që Zoti Rama kishte në një indicie që ati po i vinde që Fredi Belerit do arrestoj për këtë çështje dhe i doli dhe e guditi. Për kundërzi, nëse ti ke një indicie ti t'i mbyllgojën. Pa tjetë. Dhe e lo tjerin t'arrestohet. Alibi bince. Prandaj edhe mua që Rama themi u kap një faull pa dashje, një offside pa dashje në momentin që foli rastësisht dy ditë para se Fredi Belerit arrestohej. Megjithatë, unë jam dakord me ty Zhej që ne jemi kandidoj pra, nuk po them unë për këtë, se ajo është. Tash po flasim, shiko, jemi unë besoj që jemi të gjithë dakord tek çështja Belerit dhe tek ajo që ti the për mënyrën se si Greqia sillet her pas here në raste të tilla, nuk ka ndryshuar për fatkeq, ka ndryshuar te ti me drejt ne. Kemi dyshuar ne. Rezistent. Kemi rritur. Po. Po sepse jemi rritur apo jo. Gjithasë në momentin që del deklarata, del Varheli në Tiranë dhe thotë Greqisë, nuk merr me këtë çështje. Dhe sprapsëm. Dhe sprapsëm. Ditë më pas, 7 ministrat jashtë, me syre dhe i grek, bën thirrje për shpejtimin e krimit. Shqipëri sigurisht kjo tregon pozitën tjetër ku jemi Shqipëri, ku jemi ne sot si vend. Megjithatë, them unë, rastisht apo jo, ajo që ta Rama ndikoi, siç thotë Ministria e Jashtme, në këto deklaratat e jashme për ta bërë çështën më të madhe se sa ishte. Dhe me thënë vërtetën, unë them që çështja është më e madhe, mendimi im, u bë më e madhe se sa duhet ishte. Kjo duhet ishte një proces normal, kalon, nuk reagon dhe çështja mbyllet me aq. Për shembull, dikush mund të thotë, po mirë, dakor, dhe e ka thënë dikush praktikisht, dhe unë mendoj që ka vend për ta diskutuar. Po mirë, pse një krye bashkiak tjetër, i cili është nën të njëjtën akuzë, bëhet fjalë për atë të Rogozhinës. Sot gjykohet në qendër të lirë, dhe me thënë vërtetën, mua më duket normale që të gjykohet në qendër të lirë, dhe ndërkohë, Fredi Beleri, nën të njëjtën akuzë, i zgjedhur, bile, është në, i zgjedhur, nuk ka bërë betime, por është i zgjedhur, u dënua dhe u procedua në burg. Mund të mos e? Po. Atëre, për shumë, nuk janë këto dy standarde? Nuk janë këto ndoshta raste të cilat duheshin evituar në mënyrë që procesi të ishte edhe më bindësëm, më bindës se sa që ishte? Po, filmi shumë shkurt për atë shëmbullin kinematografik që unë mora, besoj se është një rast kur edhe ajo që unë mora si shëmbull, pa edhe që, dhe ajo që thotë Zhej, janë dy pjesë një të vërtetë të cilat mund të bashkëtojnë. Kjo është bindja ime, nuk ka rëndësi nëse Arturi nuk është dakord, siç nuk jam edhe unë, s'është edhe ai dakord me atë që unë them. Sepse që kjo çështje u fry artificialisht nga Greqia dhe u krijua një çështje shumë më e madhe, siç ajo ka bërë në të shkuar. Greqia këtë ka bërë në të shkuar. Po, unë as ne ndoshta duhet të ishim treguar. Të lutem. Pak më ta mbaroj sa të lutem. Domethënë, siç u fry artificialisht nga Greqia, por që dosja Beleri nuk ka vetëm këtë rast brenda. Nuk ka vetëm aspektin e ndërhyrjes flagrante të shtetit grek në këtë proces. Por ka shumë më tepër se kaq, sepse ka një vepër penale. Ka në themel një figurë
publike, politike të jugut, e cila është thellësisht problematike dhe e përzirë në punëra shumë të dyshimta dhe shumë të turbulta, shumë të errëta për këtë shtet, që nga ju e thatë me drejt 30 vite më parë, një ngjarje shumë të rëndë. Prill 1994. Dhe që nuk do të duhet kishte fare vend në jetën politike të Shqipërisë për të, sa do vota ai të sillte në një realitet si ai. Për ty, unë kam përfshirë të edhe në reportazh. Kjo nuk diskutohet. Ajo ngjarje, se sot edhe Gjirokastra ka ndryshuar dhe Shqipëria ka ndryshuar. Pra ajo ngjarje në prill 94 Skënder dhe Artur, unë kam qenë aty dhe më rënqetet mishë kur e kujtoj, sepse kalonin arkmortet e ushtarëve tan vrar, të cilët ishin lënë pa armë në kufi me Greqinë, pavarësisht krishtinëve që kishin ardhur nga Mavi, dhe ishte gjysma e qytetit që qante dhe gjysma e qytetit që qeshte. Kjo për treguar ku ka qenë naiv apo jo, aktor apo faktor Fredi Beleri, dhe me drejt, si shtoni u zhejsh, ai ndoshta duhet ishte evituar, mos ishte fare në... Dhe në këtë flet votimi e fusin dy personalitetet më të vjetra politike, që e din më mirë se gjithë tjera... Po që ka qënë qeveria tërë? Që e din më mirë se gjithë tjera se qëfar përfajson dhe Fredi Beleri. Në të evoluar... Sponsorat e elektorat të ti. Kemi evoluar në rezistencë, pa jemi zhvilluar në rezistencë, por kemi të njëtat filtra pa filtra, për të mos lejuar të...